ispred Skupštine opštine i u svoje lično ime da vam se zahvalim što ste danas u ovakvom, a to je da svi zajedno kažemo svima onima koji žele... I daj Bože da vam svane vedro jutro. Pucali su u našu braću i sestre u Leposaviću u leđa. Pucali su u goloruki narod kao na zečeve na otvorenoj poljani. Juče su oni sami sebi dali ime. Ne moramo mi da kažemo kako se oni zovu. Naše je samo da ne zaboravimo, da nikad ne zaboravimo da su to agresori, ubice i zlotvori. Srbi da nas zatvore u šiptarsku, naprasno demokratsku državu. Srbi se nisu uplašili kao što vidite i danas. Srbi su u još većem broju na barikadama i ostaće na barikadama i prolivaće svoju krv sve dok to bude bilo potrebno. Mi nećemo koristiti oružje, nećemo koristiti nasilje, ali nećemo ni ustuknuti pred neprijateljem. Pa ja mislim da ti vojnici nama nisu neprijatelji. Neprijatelji su oni koji nam nude da živimo sa Šiptarima. Lidhje nga bashkia ndërkombëtare. A ka një plan veprimi për bashkët shërbimit dhe mekanizmave ndërkombëtare? Problemet e krijuara 12 vite nuk mund të zgjidhen brenda një muaj apo dy muaj, me rëndësi që ka filluar e mbara. Tani me veç që kemi duke implementuar planin operacional të qeverisë republikës së Kosovës për pikën 1 dhe 31, është ndalur maksimalisht kontrabanda, do të ketë ballafaqim të vazhdueshëm me strukturat ilegale dhe kriminale. Vetëm propozon zoti Ismail Skuadriqi, sipas njëjtë Kosova gjithmonë ka qenë korrekte në dialog prej Rambujes e Tutje. Beogradi ka qenë destruktiv, por gjithmonë Kosova ka realizuar objektiva që ka pretenduar në komunikimin e vetë dhe dialogun, që ka vazhduar pastaj me komunitetin ndërkombëtar, prandaj nuk është diçka e tillë bojkoti dhe braktisja nga ana e serbëve e këtij dialogu, nëse aktualisht këta minuta ka ndodhur në Bruxelles. While much attention I know is currently focused on the situation in the north of Kosovo, we must not forget that we have many other ongoing efforts to improve the rule of law throughout Kosovo.